130 vite existencë në jetën politike dhe një provjetori duhur për mbylljen e fushatës. Çdo vit Partia Socialiste e Bullgarisë mban një kongres pranë monumentit të shkatruar në Bulucja, një relikë komuniste në malet e Ballkanit. E gjitha është një simbolik, duke u mbështetur tek tradita dhe historia. E tashmja, megjithatë, nuk është as optimiste për këtë parti. Partia Socialiste ka pësuar rënien për disa kohë, veçanërisht nga zgjedhjet e fundit të përgjithshme në prill, kur humbi mbi 10% të votuesve të saj. Tani po përpiqet të rishpik veten si një parti anti-establishment, raporton korespondenti Euronews. Kryetarja e partisë Ninova thotë se po përpiqet të ndryshojë mënyrën e drejtimit të gjithë partisë. Fillova një reformë të vështirë brenda partisë. Ne futëm mandate si për anëtarët e parlamentit, ashtu edhe për presidentin. Presidenti zgjidhet drejt për drejt në mënyrë që të eliminojë marrëveshjet e fsheta brenda partisë. Një rreth i vogël përdoret për të vendosur se kush duhet të jetë në pushtet, dhe un kam qenë subjekti i sulmeve për shkak të kësaj. Ninova ka akuzuar ish-kryeministin Bojko Borisov për korrupsion dhe blerje oligarkësh. Në 2013, megjithatë, vetë Partia Socialiste emëroi dhe zgjodhi në mënyrë të konsiderueshme manjatin e medias dhe oligarkun Pevski si shefi agjencisë më të fuqishme të sigurisë në Bullgari. Vetë Ninova votoi për të. Nuk mund të pranoj të fajsohen për vendimet e kaluara që as unë dhe as ekipi im nuk i kemi marrë. Unë kam qenë përgjegjës për Partinë Socialiste në 4 vitet e fundit. Unë mbaj përgjegjësi të plot për çdo vendim dhe çdo hap që kemi ndërmarrë që nga ajo kohë. Tani për tani, ku ne ndan më pak se një javë nga zgjedhjet, Partia Socialiste është vendosur të marrë 15% të votave, duke u pozicionuar në vendin e tretë.